bëhet që, mala, i regullo makinën ti kësë tje plekët, mala. Qa duhet me... U hap kjo tjetra. Oj nga një, ku mjetë, mo? Qa bëhën e dagu, mire? Qa bëhën e zë që i si a kaljuve? Na falj, a di që ku ta gjejë unë këte që bëhë trupin tate? O zë të i unë jam të e pëjtë ato që më bëhën ftyrën time. Pse atë bëhën edhe trupin tate këtu zë të ja? Këtu dagu? Këtu posë dhe i legët dagu, këtu t'i këmenja, këtu t'bëjnë në ty ka fillimi që afshat gjithë. Po ti pëse që përdu zëtëri, se unë nuk arë i dhëtë në mision zëtëri, unë pas në mu vënu dhe sa të mbojnë ftyrën e trupin zëtëri, ku me ku unë në mision atë? E, prit me se surrat i rritin që, se me që e misionit, Ka përdu? Do japësh lajme dagu? O, jo. Qa bojnë këto këshu, ma la, lanë kokre, mirë lajme që i bënë qëra për japin e në me Kosovar, ma la, që më smerët vesh asë i gjo, ma. O, zëtëri, apo më njefti mua? Ja me laku t'njofu të se ma s'punoj këtu, unë këm marrë me i morë paret asaj shushkës dhe tje. O ti zëtëri, po ku e dite po, si jëmë Kosovar unë zëtëri? Ku e di unë që i Kosovar tje? Po e pra? Që a thuti me las meni vesh fare, s'kuptohen iq. Nga Shqipja ku lume daku, ruaz ma fol një gjuën. Po pëse zëtëri, apo do kështë po foli, kështë unë zëtëri këto apo mi e foli, bibili ju a kini basa du gjuën kaj zëtëri. A gjëmë e një një modu me në gjëmë e në gjë. O, zëtëri. A more vesh jo daku që a tha e? Bjeri dhe jërë motorino si e. O, ti zëtëri. O, ti zëtëri ndër u ma pëm kuptojsh ka po thoma po që pëm kuptojsh i zëtëri. Ku ka birnone që të kuptoj të ma dha. Ku me e vesh. E, daku, ta kesh prej me e këtu kulli co këtë zi. Që ke bodhe? Nje, mirë, zëtëri. Ti shqiptar, daku, smerën vesh me njoni tjetër vetë se anglisht. E, kumëta? A, zëtëri, a im komin tu i o for tu shpik, for ju, a më kuftuave, zëtëri. Vala e ke se bratorin bosh që të thot laja. A, shpikin tu ju, zëtëri, a i komin tu ju, television, for shpikin, zëtëri. Ua, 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 tu t'ka morë në benzina uj, mala. O, zëtëri... Dagu, nuk është e rëndësishme i gjua, Dagu, e rëndësishme është me umorë vesh, ne të dy, a kuptë, mos me të rëso fare. O, zëtëri, asë mush, më me interesën, po jemë duhe pëjtë këto më ly, zëtëri, këto zhetë më ly fëtyrën. Me u ly tje? Po njërmaj. Po të ly, Dagu, më lamë, dhenë. Pësja dhe ti e makja gjastisë, si kur aja? Po me Dagu, unë i bëj makja shë gabinave tatra, mos bëj... Surratin tatë. E shka është kjo është gjatë të i amunesh me më të gu të lyutëm. Për të ndë të lyune, ma, do ly, unë ly maqina, ma, ma. Unë ly maqina, s'po të ly kam të qekje ti, ma, i anti-rugjë, oke, okay, e në marove. Po shka është anti-rugjë, gjatë të i ka të zëmë të lyutëm, ma. Anti-rugjë, da, ku ta kesh prej me, është me të heqë në ryshkun. Në ryshkim, se shka po duke në unë, kërë, ty gjatë të ia? Vala që je në rysh Merë ma zëtëri me, këndurve i qala më lynë ma bua. I të mor gjith me i mongë. Merë ma bua. Alo, po ku jemi me i mongë bloku ku je. Qap, një gjë, do të themi gjatë gjëz. Po e gjithë e daku do t'jap dy bileta për nopra. Pa, qështi me gjithë karotresin daku. Një gjë të shim, oshë i Kosovar, oshë një shqiptar. Ta shi po e gjete me qaj e lymë gabinën. Si urna. Antirugjo do të dagu. O, zëtëri, o, të lutëm... Qa pun e boti këtu, ta morë vështë? Unë, zëtëri, që ta dirës, ti jom analist, zëtëri. Analist, jom analist politik. Analist, po analiza kështu, e? O, jo, zëtëri, doktor, po jom analist, që mirë me analizat e qështë jom madhurë. Qa thoti me daku, po ta bje pjakën teme ti bo që analiza për fiksim, alla. O, zëtëri, nuk jam doktor, ma tash, po unë analizoj që është jetë analiza për politikonë, zëtëri, a mora vesh? A mora që e ke doktor bloku me laf, e? Eh? Po qfaj doktor bloku i ma... Supre, suposti! Jo, e? Eh? Shko në suposti, jo, zëtëri. O, shi gjo që e fut, edhe... E të kegjën, dagu, të kegjën, me majtë petën fargën. O, ti zëtëri, a me vesh që unë me gjeshtë një madhurë, zëtëri.
Ma dhore? Po gjatëri, unë merë me analizimin e qështë një madhore politike, do me thonë. Problemet e qytetarëve që kanë ma gjatëri, problemet e qytetarëve, unë i ma i analizoj gjatëri. E mora vesh dagu, të shqit mora vesh, të shqit fole shqip. Ti e ka ato që i hapin sytë poplit. Normal gjatëri. Allah ta bof zodi që kemi, kuli zogu të zeko. Njën mirë. Një gjatë ashtë i ma analizoj qik mu me që qeke analizë, qa ka ajo që s'mi e parët e maqinës mu. Ta shti gjatëri, unë mendoj që kote e funë gjatëri kemi po një romje të leku, do me thonë, qila ka pos një shkollë ngritë, o. Ta shi kjo është për poplin, apo e thej për vete këta? Gjatëri, ku di gjoma? Po daku, po them, që ka jo për shemull, që s'mi e parët mu? Jo, bab do të karbunara. Unë mendoj gjatëri, ku di gjoma unë marmur. E që analisti që i këti? Po analisti që është jo madhore, këtë e në që është kuti, gjatëri. Madhore kjo është, ku ka më madhore se kjo daku, o pun legës, thot kulli ty. Se po si mora legët asaj, unë nuk qoj legët shpi, po s'qova legët shpi s'pra në gruja. Unë do iki te komshio, ti morë borç, komshio s'ka, ja merat i tjetërit. A i tjetëri ja merat i tjetërit, kur vje puna me i dhonë legët daku. Unë e rej komshio, komshio rej atë tjetërit, a i tjetërit. Kështu erdi 97-a daku, për legët vogla e në plasi, ba! Faj... Apo qo kështu? Faj, gjëtëri, qëfar pune bën ti? Une, po. Kështu si puna jote, po i ka i qinë analizam ditë, daku. Unë që ati bëj si t'ja morë pare t'a saj, se i haku në punës, pa i kërkoj vetëm. O, gjëtëri, e që është mu ly unë, o gjëtëri? Ti, të thashe, vla, do t'fusim i stuko, i antirugjo, e në marove ti, daku. Po, hajde ma fut, po, gjëtëri, se që do mërë të të bëjtë.